nderuar teleshikues, në aktualitetin sot me unë do ndalem tek një temë interesante, duke ndjekur pamjet e asaj beteje interesante për kryqin në Berat, por edhe në të gjithë Shqipërinë, unë ngacmova për ta risjellë në një formë tjetër, sepse lexova edhe disa shkrime të tjera që ishin për gazeta që këta kryqet e mëdhenj janë pjesë shpirtërore, kanë lidhje me atë që neve duam të komunikojmë me Atin e qiell, apo çfarë janë. Unë kam ftuar në studio veç kësaj, për arsye sepse këto ditë janë dhe të dhimbshme, kanë dhe një realitet tjetër. Emigrantët që vinë në mënyrë krejt papritur, ato raporte të prishura që kanë për 2 vjet, 3 vjet me familjet, i kthejnë në kasapana familjare, vrasin gruan, kunatën, po janë bërë shumë të shpeshta. Kam në studio Miron Cako Pergjigjes i Zyres Katekizmit në kishën autokefale shqiptare. Mirë se merrni në studio. Tani, neve juve nuk e dim se si keni këto gradat shkencore, apo këto se ngacmon gjeq meta. Edhe dua që ta mësojte për Pergjigjes i Zyres Katekizmit. Kaq kështu quhet. Pergjigjes i Zyres. Juve jeni për sa më thjesht jetë prezantimi. Katekizëm do thotë ata që mësojnë. Që mësojnë. Si ta kuptojnë? Që mësojnë me zë të lartë, domethënë në kuptimin haptës, popullin e Zotit. Pra, ne mësojmë njerëzit kush ka dëshirë të di për besimin tonë krishterë ortodoks. Kam në studio Arbiola Halimi, të prezentojmë si pedagoge, po ke hapur dhe një klinik psikologjie. Ç'është kjo klinik? Është një klinikë e cila kryesisht merret me konsultimin psikologjik ose me psikoterapinë për raste të cilat kanë vërtet vulnerabilitete, themi neve, kështu i quajmë neve në gjuhën tonë psikoemocionale. Sepse edhe kjo thotë që kam një klinikë kështu, dhe ti ke atë mësimin e hapur të katekizmit. Në një farë mënyrë kisha është një lloj klinike. Është një spital shpirtëror ku njerëzit vinë edhe kërkojnë të shërojnë shpirtin. Ndonjëherë sëmundjet shpirtërore janë më të rënda se sëmundjet fizike, dhe mund themi se problemet e shpirtit sillen edhe probleme në trup. Kështu që kisha kërkon t'i mësoj dhe t'i ndihmoj njerëzit duke i orientuar shpirtërisht, dhe kjo pastaj sjell edhe një qetësi shpirtërore që kjo sjell edhe shëndetin. Por nëse ne lexojmë për shembull Ungjillin, Jesu Krishti që është Zot për neve, bëri shërime të shumta dhe në kish për shekuj janë bërë shërime. Më përpara nuk ka pasur mjek. Qartë, unë do t'i ngacmoj sepse do t'i ngacmoj për arsye sepse kam parë shumë libra e shumë ashtu për bëmat e të gjithë këtyre. Arbiol, ku ndaheni me? Ndahemi tek fokusi, sepse e para qëllimi është i njëjtë, që të ndihmojmë njeriu që të ndihet mirë, pra të jetë mirë, dhe të jetë i shëndetshëm në kuptimin psikologjik edhe emocional dhe fizik, sepse bashkohemi në pikën ku themi se nëse je i rënduar emocionalisht, patjetër do kesh problematika edhe në trup. Por ndahemi për nga mënyra se si realizojmë këtë gjë. Nëse besimi promovon, domethënë pikërisht këtë gjë, ose njerëzit që merren me besimin që është e nevojshme, edhe është e shëndetshme, edhe është pozitive, edhe të shëron, nëse ti fokusohesh në një forcë, le të themi që ne relativisht e besojmë të gjithë, ndërsa në rastin e një psikologu punon ndryshe, domethënë. Pjesa e besimit ngel jashtë dere, sepse klientët që mund të vinë aty mund të jenë të besimeve të ndryshme, ka të tjerë që mund të jenë në disa faza dhe proceset jetës së tyre në të cilat besimi nuk është prezent, por nuk këshillohet në aspektin profesional që ne të merremi me pjesën e besimit, sepse duhet t'ja lëmë edhe atë për profesionistëve të tjerë. Përgjithsisht ne merremi anën tonë profesionale që ka të bëjë me ndihmën e personit për të forcuar ai vetë së brendshmi psikologjikisht. Pra vetja e tij të forcohet edhe. Po patjetër që filozofia edhe ju përpiqeni të fitoni besimin e atij personazhi që ju e shëroni. Edhe Mironi, është kështu Miron? Po, patjetër. Mund ta them që shkenca e psikologjisë është një shkencë e vonë që ka dalë. Ma shpjego dhe historikisht sepse më intereson. Është shumë e vonë. Është shekulli 19 dhe këto. Po kurse kisha këto praktika që i bëjnë sot psikologët i ka bërë prej shekujsh. Për shembull, neve kemi konsultën me Atin rrëfyes, siç është sot konsulta. Edhe unë do ta prekja pak, për ju propozoj. Unë ndaj ka marrë në shumë raste vale dhe në dorë juve ta kemi në debati. Domethënë është konsulta me Atin rrëfyes. Por ka një ndryshim ndërmjet rrëfimit tek Ati rrëfyes ose Ati shpirtëror dhe një psikolog. Ati rrëfyes nuk është vetëm dëgjues, por ai jo se posedon vetë në një fuqi metafizike, sepse njeriu nuk ka fuqi metafizike, por ai orienton personin drejt Zotit. Dhe
një nga problemet që ka natyra njerëzore është mëkati. Mëkati është jo thjesht një thyrje e ligjit e normën. Mëkati është transformimi, ndryshimi i botës së brendshme shpirtërore. Atëre, ati shpirtëror përpiqet të rregullojë këtë kombinim të prishur brenda njeriut dhe orienton atë drejt Zotit. Dhe Zoti është një person, i cili është një person real që flet njerëzve me fjalën e tij, po dhe ka dhe disa porosi. Prandaj neve i këshillojmë njerëzit dhe unë vetë shkoj tek ati rrëfyes dhe rrëfej mëkatet e mia, se s'ka njeri që s'bën mëkat, madje ai që thotë që nuk ka mëkat. Kur thotë përgjegjësi i Zyres Katekizmit, po jo, është. Neve duhet të kemi një barë me mëkat. Ai që thotë nuk ka mëkat bën gënje shtar Zotin, sepse Zoti thotë gjithë mëkatuan. Po çështja është se pak e ndjejnë mëkatin dhe pak kërkojnë edhe shlirimin nga mëkati. Prandaj dhe jo të gjithë njerëzit kërkojnë në kishën ose atin rrëfyes. Shumica shkojnë edhe te psikologu, por psikologjia në një farë mënyrë pa ju ulur, më falni, është një lloj plagjature, mund të themi, që ka marrë disa gjëra që ka bërë kisha gjatë shekujve dhe ka një ndryshim. Domethënë dhe psikologu merret me gjërat e shpirtit, por nuk e orienton atë personin drejt Zotit. Zoti është burimi i të gjithë të mirave, edhe burimi i shërimit dhe i shpëtimit. Ja t'ja lëmë Arbiolës, Arbiol mbrau se... Një perspektiva, po për me këtë nuk jam dakord që... Po, normal që... Një plagjatur, sepse ndryshojnë janë dy perspektiva krejt të ndryshme. Perspektiva jonë është shkencore, në sensu që ne përpiqemi të ndihmojmë me ato teori, me ato forma, me ato mënyra të cilat ne deri diku besojmë që janë të studiuara, të mirë studiuara, dhe nga mënyra se si unë e dëgjoj klientin kur vjen aty, deri diku ajo është edhe për llogaritur. Për dalë ke pjesa e rrëfimit, sigurisht edhe zyra e një psikologu është një zyrë në të cilin klienti vjen edhe rrëfehet, por ky rrëfim nuk është i njëjtë me rrëfimin që ai bën tek një atë shpirtëror, si e quani ju, sepse unë e ndihmoj klientin tim që të shprehet për ato aspekte për të cilat unë si profesioniste mendoj se janë më të lidhura me vuajtjen e tij, ndërkohë që rrëfimi tek ju është më i lirshëm, më i natyrshëm. Dhe fokusi im është që ta bëj individin të përqendrohet kryesisht së brendshmi tek potenciali që ai ka, sepse këtë beson psikologjia, që njeriu është një qenie me një potencial shumë të madh brenda vetes, edhe nëse e zbulon ai brenda vetes të potencial, ai mund të vinë në ndihmë vetes dhe mund të forcohet dhe mund të bëhet i shëndetshëm. Dhe të bërit e individit e shëndetshëm në kuptimin psikologjik nuk kupton që pse jo ai mund të orientohet pastaj dhe kundrejt besimit në Zot. Pra nuk e përjashton klinika e psikologjisë, domethënë besimin, por nuk e ka në fokus. Ne nuk jemi kundër psikologjisë si shkencë, por dhe teologjia është shkencë, dhe shkencë shumë më përpara. Por problemi është në fe, njeriu nuk shikohet vetëm thjesht si intelekt, shikohet edhe si shpirt. Ne e shikojmë për shembull trurin, e shikojmë si mjet ose mendjen e shikojmë atribut të shpirtit. Prandaj ne përpiqemi të hyjmë në thelbin e njeriu, në botën e tij shpirtërore, e cila jep dhe orientim edhe anës mendore pastaj, domethënë ashtu si një njeri për shembull ka një kompjuter edhe menaxhon atë kompjuter, kështu e shikojmë në shpirtin që menaxhon edhe mendjen. Edhe psikologu e ka këtë gjë, por nëse në rastin tuaj, domethënë kryesisht fokusi është i jashtëm, pra tek Zoti, në fokusi jonë është së brendshmi tek qenia, pra tek individi, nëse mund ta sqaroj më mirë. Po, është një temë pa pra nuk shpirti nuk përjashtohet. Ne themi gjendje emocionale të kështu e një emision më të thelluar dhe më interesant. Po jo të gjithë psikologët besojnë. Dua t'i rikthehem në asaj temës emisionit, pam një betejë shumë bukur në Berat. Vraponin të gjithë, pse ujiti ishte i ftohtë, pse temperatura ashtu, e keni bërë një traditë shumë bukur, sidomos në Berat është bërë, po edhe në Elbasan. Në Fier, në Saran, në Vlorë, në Durrës, në Lezhë. Ç'është kjo betejë për kryqin? Kjo është një traditë krishtere e lashtë. Vjen që nga shekulli 4, sepse dhe në shekullin e 4, Krishtlindja që festohet 25 dhjetor edhe pagëzimi i Krishtit, ishin një fest, por në shekullin e 4 u ndan këto. Pra ishin një dhe në shekullin e 4. Ishte festa që quhet shfaqja e Perëndi njeriu. Do me thënë, Isu Krishti lindi si Zot dhe njeri dhe u rrit si një njeri normal. Dhe ai lindi në Betlehem të Judes dhe në moshën 30 vjeç u shfaq në lumin e Jordan për t'u pagëzuar. Në shekullin e 4 u nda kjo fest dhe duhet dinë se
dita e 6 janarit është quhet theofania e Zotit, do me thënë shfaqja e Zotit, sepse Isu Krishti kur vajti në lumin e Jordan për të pagzuar nga Johan Pagëzori, atëherë u shfaq misteri më i madh që kemi ne të krishterët, është Trinia e Shenjtë. Ati foli nga qedhë, tha ky është biri i dashur që kam pëlqyer, biri i Perëndisë ishte si biri njeriu në lumin i Jordan dhe Shpirti i Shenjtë u shfaq si plumb. Por më vonë kisha vendosi edhe një traditë tjetër e ujit të bekuar. Sepse në momentin që kur pyeta një njeri në përmet dhe më tha që kam bërë sot makarona me ujë të bekuar. Si ta kuptoj? Po. Mund ta shpjegojmë. Por më lejo pak këtë, pse është kjo tradita e bekimit të ujit. Sepse në momentin që pagëzoi një njeri, uji që shenjtërohet, sepse Krishti tha vetëm ai që rilind nga uji dhe nga fryma ai do shpëtoj, uji bënte shërime. Pra njerëzit e merrnin për shërim. Edhe personi që pagëzoi shëroheshe, edhe personat që e merrnin këtë ujë shëroheshin. Atëherë kisha pa që është mirë që të bëjmë një ditë veçantë, duke lidhur me pagëzimin e Krishtit, që ta shenjtërojmë ujin që njerëzit ta marrin në shtëpi për të spërkatur shtëpitë, orën ditë dhe për shërim. Prandaj është dhe kjo që merret. Çfarë prishet uji bekuar? Atëherë kjo është një sfidë për shkencëtarët, për neve jo. Ja tek e kemi shkencëtarët. Çfarë prishet uji bekuar? Me thonë të drejtën, kjo i përket kimistëve, më përket... Mirë, në rregull, unë për të thënë që si bëhet, e kam vërej që në Berat apo në Elbasan apo këto nuk ka rëndësi se është kryqi ortodoks apo se çfarë ndodh, i gjithë Elbasani vetë siç veten ditën e verës. Po. Domethënë ajo që më pëlqen mua është që ka filluar fryma tek njerëzit e besimit, sepse në fundit njeriu pavarësisht se unë deri tani fola për pjesën shkencore, domethënë njeriu patjetër që është e rëndësishme që të ketë një anë të vetën shpirtërore të besojë diku. Kjo e ndihmon njerëz zakonisht edhe absolutisht besimin në Zot unë nuk jam dakord që ne jemi njerëz dhe qenie që nuk besojmë në diçka. Kështu që më vjen mirë, pavarësisht se jemi një shoqëri që në fakt vim nga një plagë shumë e madhe një ateizmi falso deri diku, sepse ai u imponua, po jo se u arrit edhe u brëndësua nga njerëzit, po sot njerëzit kanë filluar ta rigjejnë edhe njerëz Zotin. Kjo është e mirë dhe ka ndodhur në të gjitha qytetet edhe unë e kam prekur vetë në fakt datën 6 janar, shkova në Kish, nuk e dija se unë vetë jam muslimane në fakt edhe unë kam shkuar rastësisht se ne kemi kishën në Shion. Unë e pyetëroj kishin ortodoks ose besimin ortodoks si Miron. Jo, ne kemi kishën në Shion, unë shkoj shpesh tek ajo kishë dhe ka një histori. Dhe pastaj atje pashi kishte shumë njerëz dhe i them priftit, pse ka kaq shumë njerëz? Sot është dita e ujit të bekuar. Thash po mirë, po pas kemi ardhur me mbarësi, domethënë edhe e përjetova shumë mirë sepse kishte goxha njerëz dhe ishte vërtet shumë mirë. Dhe mora veshit në të gjitha kishat e tjera pastaj të Elbasanit, kishte pasur vërtet shumë njerëz. Kjo është një traditë shumë e bukur dhe e ka vetëm kisha ortodokse, nga gjithë pohimet e krishterë. Vetëm kisha ortodokse e ka, sepse vetëm kishës ortodokse nuk i prishet uji. Si ta kuptoj? Kjo është fjala prishe uji nuk qelbet, sepse po të mbajmë një ujë në një enë për shumë kohë, uji fillojnë mban erë, alga, gjëra. Pra, në një farë mënyre, ai nuk mbetet i freskët siç e ke mbushur sot. Ndryshe është kur ti merr ujin e bekuar. Nëse do marrësh një ujë të bekuar në datën 6 janar. Datën 6 janar, pra ku bekohet, ku hydhet kryqi. Mund ta marrësh në Çezë, mund ta marrësh në liçen, mund ta marrësh në Lum. Domethënë është e vërtetë ajo që thonë kudo që ta marrësh ujin është i bekuar atë ditë. Dhe ndodh që ky ujë mbetet i freskët sikur e ke mbushur sot. Dhe ky është një çudi që është një, si them, një argument që na jep Zoti neve në dorë. Është era parë që gjej. Po, sepse nuk e dim. Kjo është pra fuqia e ujit bekuar, nuk është thjesht një ceremoni që i dhe një kryq që simbolizon pagëzimin e Krishtit. Jo, është një mister i madh që ndodh vetëm tek ortodoksët, që uji nuk prishet. Mund ta mbash me vite, sepse neve kur hedhim kryqin, simbolizojmë pagëzimin e Krishtit. Krishti u fut në lumin e Jordan si perëndi njeri dhe si perëndia i shenjtëroi ujërat. Neve për shembull jemi përballë një procesi që na duket natyral. Për shembull, gjërat lindin, zhvillohen edhe vdesin. Flasim për natyrën njerëzore. Bimët po kalben dhe kafshët ngorten. Është një pyetje. Shkenca nuk ja ka dhënë përgjigjen kush është kjo fuqi që e stopon ripërtritjen e qelizave, duke filluar që nga bimët deri te kafshët. Nuk e ka gjetur shkenca kush është fuqia që mësues kimi herë tjetër që shkenca nuk e konkuron besimin. Jo,
Pa tjetër, po shkencëtar më të mëdhenj ka qenë besimtar. Lere kohë e komunizmit të shilë. Ne ikë është marrëzi kolektive. Paka shumë. Por, dhe, çfarë ndodh? Natyra nuk ka qenë kështu. Për shembull, ne nuk duam të vdesim. Neve duam të rrojmë. Sepse tregohet që vdekja nuk është diçka natyrshme, është aksident tek njeriu. Dhe kjo ka ardhur për shkak të mëkatit të njerëzve të parë, Adami dhe Evës, dhe vazhdon dhe trashëgohet te gjithë brezat. Dhe gjithë për shkak të mëkatit u prish dhe natyra dhe krijesa. Atëre Krishti erdhi si Zot dhe njeri për ta restauruar krijesën, për ta kthyer në gjendjen që ajo ishte përpara se njeriu të binte. Kështu që në momentin që ne edhim kryqin në ujë, uji shenjtërohet, pra bëhet për të na treguar si ka qenë krijesa para se Adami dhe Eva të binte në mëkat, dhe ne presim ardhjen e dytë të Krishtit. Me ardhjen e dytë të Krishtit do krijohet një qiell i ri dhe një tokë e re, dhe si do jetë krijesa e re kur të vi Krishti, ku nuk do ketë më vdekje, ku do ketë rini të përjetshme. Këtë na jep uji. Duke parë këtë ujë që nuk prishet, pra nuk korruptohet, tregojmë këtë mister të madh. Pse mëkat neve i nderuar atë midis Evës dhe Adamit? Në fundit ajo është një gjë e mrekullueshme, se edhe xhelozia, edhe urrejtja, edhe gjitha nga dashuria kanë lindur. Po s'është mëkat dashuria, kushta? Po do se ju thoni kur bëri mëkat Eva me Adam. Po jo, nuk është seksualiteti mëkat, këtu është dashur. Jo, aty është dashur. Seksualiteti është një dhuratë e Perëndis dhe njeriut. Qartë. Po nuk po flasim për atë. Eva dhe Adami hëngri frutin e ndaluar. Fruti është fruti ndaluar, nuk është seksualiteti që është i gabuar. Jo. Fruti Zoti i dha një ligj njeriut për të provuar lirinë. I tha, ha nga gjithë pemët e kopshtit, në kopshtin e Edenit, prandaj ne kemi dëshirën të rrim nëpër kopshte, ne na pëlqen natyra, sepse kështu kemi origjinën, dhe i tha, ha nga pemët e kopshtit, mos ha nga fruti i të mirës dhe të keqes. Pse ja dha këtë? Që njeriu të provonte lirinë. Pra njeriu nuk është robot. Njeriu është një qenie e lirë, po që të provosh lirinë duhet të kesh një ligj, që o ta shkelësh ose ti bindesh. Dhe njeriu u mashtrua nga djalli. Djalli është një krijesë e rënë nga egoizmi, është një krijesë angjëllore, i cili i tha njeriu që ti po ta shoh frutin do bësh si Perëndia. Dhe momenti që njeriu hëngri frutin, kjo është ajo filozofia, kjo është ai çelësi filozofia. Kërkonte është fruti i të mirës dhe të keq, pra një dije përpara kohës, sepse njeriu ishte në stadium foshnjor, dhe një dije pa vullnetin e Perëndis. Pra njeriu ka kuriozitet. Kurioziteti ndonjëherë shumë i dëmshëm, sepse të çon ty në disa labirinti që s'del dot. Njeriu duhet mësoj atë çfarë i duhet për jetën. Për shembull, neve kemi kuriozitet siç është çfarë ndodh në univers. Nuk është gabim. Po kur ti nuk e ke zgjidhur problemet e jetës aktuale, shiko sa larg shkon. Domethënë është Arbiola. Është edhe instinkt kurioziteti, domethënë ne themi që është instinkt, por instinkti duhet të kanalizon. Shikojmë, do ta filloj nga Arbiola. Edhe në Elbasan, edhe kudo në këto kodrat e mëdha kemi disa kryqe të bardhë mëdhenj, të cilët për hir të asaj që simi mësuar që të jetë e bukur që nuk jo se e hoqën fenë po ashtu. Çfarë tani ka disa teza dhe unë uroj që të mos jetë ajo që nuk na pëlqen të gjitha. Po jo, ne duhet ta themi, s'kemi çfarë. Sepse për shembull për sa i përket kryqit që qëndron sapo ngjitesh në krap, domethënë Elbasan, domethënë ekziston një tezë që është vend domethënë e induktuar disi nga Greqia për të thënë që këtu është vija ndarëse e Epirit, sepse ata pretendojnë, Greqia pretendon që vojo Epiri është deri aty, domethënë, edhe kështu e kanë edhe në për tekstet shkollore, madje se un kam nipat në Greqi dhe ashtu e mësojnë edhe sot, domethënë në Greqi. Nuk kemi që ta fshehim, kur është ne ndaj kemi edhe atë këtu për na sqaruar. Unë uroj që të mos jetë kjo tezë, domethënë, pra që edhe është pak e shpesh, në pak më sëturon që janë pika shenja, si të thuash, për të... Janë dominante. Unë kam thënë në kontra dominante. Një farë mënyra. Të shpjegoj? Po. Është kam përkënaqësi sepse nuk e njohëm në thellësi, prandaj edhe. Në zonën e Elbasanit kam punuar si katekist shumë vite përpara. Në kodrën atje më sipër se ç'është kryqi sot, ka qenë një kisha e shën Ilias quhesh. Atje neve kemi ngritur një kryq, si ishin djemë të ri atëre, ngritëm një kryq prej druri e ngritëm në maj. Dhe e ngritëm, jo se na erdhi dhe greku na frytin në vesh dhe këtu është vori e pjerë. Përkon pikërisht me vendin ku Greqia thotë që është... Po nuk është. Ja do shpjegoj, sepse e di shumë mirë atë. Është një debat. Ka lloj-lloj njerëzish, ka lloj-lloj mendjesh, ka lloj-lloj idesh. Ne flas, un po them me shumë sinqeritet atë çfarë ndodh aty, për zonën e Elbasanit. Dhe atje kemi ngritur një kryq, thjesht sepse është
shiko, në vende ku ka kish, kryqi është shenja e Krishtit. Po nuk është vetëm i kishës ortodokse, është edhe i katolikë. Po ta shikosh, gjithë ajo zona malore që është aty, ka qenë një vend me shumë kisha. Mbi 5-6 kisha. Gjithë ajo zona atje, gjithë ajo pllaj atje. Dhe në vendi ku është ndërtuar kryqi, ka qenë kisha e Shën Martinit. Ç'është Shën Martini? Shën Martini është një shenjt i shekullit të 3-4, i cili është një shenjt popullor në gjithë zonën e Ballkanit dhe ka shumë kisha, ka dhe në Rom kish. Dhe në atë vend është ndërtuar kryqi nga besimtarët. Nuk kanë lidhje fare besimtarët e Fikasit, besimtarët e Shën Joan Vladimir, flasim për zonën që janë aty. Nuk kanë lidhje fare me Vorjopirin dhe me Iden. Me idenë që e Greqisë së Madhe kemi dhe në Lezhë, kemi në Shkodër, atëherë kemi dhe në Tarabosh. Gjithsesi në Elbasan kanë mbizotëruar shumë kjo tezë, që në momentin që u vendos kryqi. Unë prandaj desha ta them që i amplifikojnë siç duan ata, por siç është realiteti. Ajo është ngritur nga besimtarët në kujtim të vendit ku ka pasur një kish. Dhe tani do të tregoj një histori. Atë kryqin që ngritëm neve atje, e kanë ndjekur disa jo të besimit të krishterë. Ne s'kam më bukur ta diskutojmë dhe ka qenë është një histori. Ka qenë një ditë dasme, që i Zoti dasmës ka thënë: kush do më shkojt ma digja të kryq. Ai nuk ishte i krishterë. Kuptohet. Më dëgjoj pak, ishte fanatik. Ishte një fanatik dhe fundamentalist. Dhe është djegur kryqi, gjoja për të bërë mirë dasmës në ditën e dasmës. Po dini çfarë ndodhi asaj familje? Ai familja u shuaj. Këtë nuk e them unë, të e thot zona. Unë sepse kemi lordin Gajahon që zbuloi ato në piramida. Kryqi ishte në shtëpinë në vendin e vet. Dhe neve nuk po kena dëgjuar në herë të flasim pse po ngrihen xhami në çdo udhkryq, në çdo rrugë, në çdo ashtu. Nuk themi asnjëherë, sepse komunitetet fetare. Unë nuk them që ne fet luftojnë njëra tjetrën në Shqipëri, nuk po e them këtë fare. Nuk do ta fillojmë komunitetet fetare ngren objektet dhe shenja dhe simbolet në vendet e tyre, në pronat e tyre. Dhe ajo ka qenë pronë e kishës. Duke qenë se në Greqi kisha ndërhyn shumë, domethënë në politikë bërjen. Ekstremist, nacionalist, çiko pyll po derra nuk ka. Dhe nuk do ti njësojmë të gjithë, është gabim. Dua të vi tek ajo që thash, për ta shtyrë më tej temë. Çfarë jepni kur e fiton, kur ai që merr kryqin? Çfarë dhuratë? Ai dorovitet mund marr në lek, që jam dhe vetëm në çdo familje. Në çdo familje dorovisin, domethënë. Po, është një traditë e bukur. Edhe është një trofe, domethënë që ku ndajnë ata Lazorta, si thon juve nga kryqi? Si Lazor nuk e di. Ajo ata që vishen me ato uniformat, si quhen juve, karnavale? Karnaval, nuk zakonisht kisha nuk i pranon karnavalet. Nuk i pranon karnavalet. Këto janë festa komerciale, festa laike, nuk janë festa fetare, sepse karnaval në një farë mënyrë ne shikojmë dhe si përçmim, si deformim të natyrës njerëzore. Nuk jemi dakord me ato, plus që ato pastaj kanë dhe devijuar, siç kanë këto festat e tjera, Halloweeni dhe këto. Po, ke një shpjegim, Arbiol, përse neve në fund vit, në fillim vit, në verë, dëgjojmë kaq shumë krime, të cilët duam neve dhe na vinë nga jashtë, nga emigrantët. Çfarë nuk shkon ose çfarë nuk plotësojnë? Tani nuk jam dakord që vinë nga jashtë vetëm nga emigrantët, sepse neve kemi 90 vrasje në vit në Shqipëri, të cilat 70-80 i bëjnë vetë dhe 10 ndodhin në janar. Tani unë jam bërë doktore shkencash duke studiuar shëndetin mendor, emocional të shqiptarëve pas viteve 90, po kam bërë një krahasim vogël me periudhën pak më përpara, sa kam pasur mundësi. Dhe ajo që kam vënë re është që neve në periudha të caktuara sociopolitike kemi një mbingarkesë të jashtëzakonshme, domethënë të dëmshme, negative të shëndetit tonë emocional. Dhe mund ta them që janë disa periudha duke përfshirë në 10-ën, në thënjishin, në 7-ën, në 2013 më ka dalë jashtëzakonisht vit i dëmshëm dhe i keq domethënë në këtë periudhë. Dhe ajo që pash në total është ne jemi një shoqëri agresive, jemi një shoqëri tepër, ne themi shkaku kryesor i këtij agresioni janë kryesisht frustracione të shpeshta, të jashtëzakonshme në përditshmërinë tonë. Pra ne nuk bëjmë një jetë të qetë, nuk jemi të qetë. Qoftë ne që jetojmë brenda vendit, sepse unë jam përpjekur që të bëj sondazhe, ta shtris sondazhin edhe nga njerëzit që vinë nga emigracioni,
jemi njerëz në të cilat përgjithsisht ndeshim pengesa ose kur duhet të kalojmë ato tranzicionet normale që kalojnë njerëzit në jetë, martohen, lindin fëmijë, duhet të gjejnë një punë e kështu me radhë, ne gjitha këto i kalojmë me vështirësi të jashtëzakonshme si shoqëri, domethënë, sepse edhe jam migranti atje, e ka të vështirë që të krijojë stabilitet në familjen e tij, se si do i rrisi fëmijët, si do i çojë në shkolla atje, si do të sigurojë dokumentacionin e merat. Është traditë kjo që ne edhe në dasëm këngën e kemi kokën ta boll trupin e anin, jo të vrava, jo të preva. Shiko, unë them që kryesisht agresiviteti jonë si shoqëri nuk mendoj që lidhet aq shumë me traditën tonë në të shkuarën se sa me ato çka kemi përjetuar neve, sidomos në këto 30-40 vitet e fundit, themi, s'po i hyjmë më aq thellë, se ndoshta duhet bërë studime më të mirë fillta, sepse në këto periudha ne jemi ekspozuar me tepër vështirësi për të realizuar ciklin jetësor normal të jetës. Nëse nuk e di se nëse u kuptova. Problemin e shikojmë në problemin shpirtëror, jo thjesht emocional dhe mendor, shikojmë në thelb të njeriut. Një njeri pa perëndi mund t'ja kalojë edhe kafshës. Sepse njeriu pa perëndi kthehet në një kafshë instiktive, por do dimë se kafsha është me instikte. Instikte janë kode që kafsha nuk nga fillimi i fund deri këtu shkon. Kurse njeriu është një qenie e lirë që mund të bëhet një angjëll, mund të bëhet edhe një kafshë për te kafshës. Njeriu formohet gjatë rrugës temen. Pra i zhvillohet edhe në kuptimin biologjik, edhe në kuptimin psikologjik e shpirtëror social, ai formohet gjatë rrugës. Tani çfarë ndodh? Në këto, sidomos në këto 20 vjeçar, aty janë shkëputur ato që ne i quajmë lidhjet jashtëzakonisht të nevojshme emocionale, që janë lidhjet familjare e para njëherë. Familja sot është jashtëzakonisht e dëmtuar dhe si dhe lidhjet sociale. Nuk mund të themi që jemi sot një komunitet social ose shoqëror në sensin. Neve e morëm e brëndësuam individualizmin, por e brëndësuam më shumë se sa që duhet, sepse njeriu vërtet është një qenie individuale dhe do ndjeki rrugën e vet e kështu me radhë, por patjetër që është një qenie sociale që ka nevojë për tjetrin, edhe kur ti e ndan dikë me tjetrin, sigurisht që ti lehtësohesh nga tjetri ose mundesh ta shikosh edhe më mirë, se neve themi nga ndonjë tjetri është dhe pasqyra ku unë shikoj veten time. Po duke qenë njeriu komplet i shkëputur dhe i vetëm në realitetin e tij, sigurisht ai mund të bëjë ekstremitete pastaj, edhe krime. Kam gjetur një fjalë tek ato fjallori juar, mba mendësi. Është donë humbasim mba mendësi neve që ndodhin këto? Shiko, Zoti është ai që është rregullatori i qenies njerëzore. Thuhet atje në shkrimin e shenjtë, tha i marri në zemrën e vet nuk ka perëndi. Domethënë, një njeri që thotë nuk ka perëndi, ai mund të bëjë shkon deri në marrëzi. Dhe kjo çfarë ne po vuajmë tashti, është një mbetje ateizëm komunizmit. U krijua njeriu i ri. Ky njeri i ri tani po jep ato produktet e veta. Po çfarë do ishte njeriu? Njeriu ishte njeri ateist. Prandaj është sot kisha dhe komunitetet fetare kontribojnë të injektojnë frikën tek Perëndia. Fjala frika tek Perëndia nuk është thjesht fobi ose tme. Se Perëndia është një qenie që shikon, dëgjon dhe gjykon. Dhe një njeri që ka këtë frikë të Perëndia nuk ka nevojë për policë, nuk ka nevojë për ligj, nuk ka nevojë dhe si thesh për njerëz që të ndalojnë, sepse ai thotë Zoti më ndalon dhe ka disa urdhresa, mos vrit. Kjo fjala mos vrit, kur një njeri e beson se ka thënë Zoti, kjo e frenon. Nëse një njeri nuk ka besim te Zoti, njeriu përpiqet edhe ta shmangë ligjin, ta shmangu edhe opinionin dhe do të arrijë ta bëjë krimin. Prandaj, frika e Perëndis e stopon njeriu. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Plus që patjetër të gjitha këto ana sociale, shoqëria duhet ndikojë, edukata të gjitha. Por krimi sot nuk është vetëm në Shqipëri. Krimi sot po shtohet edhe në botë. Sepse sot kemi një shoqëri, është pak specifike krimi në familje. Krimi në familje është diçka tjetër me krimin në shoqëri. Me një definicion. Arbiola, do bëjmë shkrimje publicitare dhe mos andaj do rikthehemi për diskutuar prapë. Po e rëndësishme një brenda familjes duhet të ketë komunikim. Nëse s'ka komunikim, pra njëri e ka ndëjë absolutisht. As në porosin e Zotit. Po shiko, është një rrugtim.
që të kuptohemi, domethënë, që nga momenti që lind, madje edhe personat që të kanë sjellë në jetë, se si të edukojnë, se çfarë të transmetojnë në një farë mënyre, po sigurisht pastaj edhe përvoja që t'i kalon në jetë. Megjithatë, këto krimet që kanë ndodhur aktualisht, ne i quajmë domethënë raptuse në një farë mënyre, sepse ato nuk ndodhin në një gjendje të konsciencës së plot, mund të ndodhin tek njerëz që nuk janë besimtar, por mund të ndodhin tek njerëz që janë besimtar. Me lentën bëjmë shkputje publicitet deri këtu. Rikthemi Arbiola lam fjalën don që neve duhet vim të psikologu. Pse duhet vim? Është shumë e nevojshme, është jashtëzakonisht, është shkarkim e para, njëri gjithë atij negativitetit që njeriu grumbullon gjatë ditës ose gjatë muajve ose gjatë viteve nga ndonjëherë, sepse ka raste që problematikat mund të jenë shumë të shkuara dhe ato nuk janë eksploruar. Në momentin që janë eksploruar, ato bëhen predispozicion për vuajtje të shëndetit mendor tek individu ose emocional, dhe është shumë e nevojshme. Çështja është që ajo që po ndodh dhe ju thash pak edhe jashtë kamerave është se njerëzit jo të gjithë e kanë kulturën e sotme të profesionistit të psikologut. Se kush është një psikolog dhe se çfarë e bëm urdhrin, jo se kemi hequr, nuk e kemi hequr, e kemi urdhrin, por sigurisht si çdo gjë e re ka problemet e veta. Klinikat e psikologjisë në Shqipëri janë pak dhe sigurisht që ato kanë edhe përgjegjësinë dhe peshën për të promovuar, se thuash, edhe ka të bëjë shumë aspekti profesional në mënyrën se punon. Ka pas një historik pak të keq në Shqipëri për sa i përket psikologëve, sepse ata u implementuan, domethënë në pozicione që ishin përshtatshme dhe edhe sot, domethënë, ose ka edhe një ajo çka unë vërej ke puna ime shpeshherë është që shkoj njëherë ke mjeku psikiatër dhe pastaj vin te psikologu. Më the atë që më vinë shumë njerëz si nuk kanë gjetur shërim te psikologu. Ç'është kjo fenomen? Ne nuk do të kundërshtojmë. Jo, nuk e kam thënë. Po antireklam. Po mjaft të drejtë të mbrohen pastaj. Problemi është kjo, ne e respektojmë edhe psikologjinë dhe si shkencë, por problemi është kjo që psikologu është një njerëz. Dhe kur vjen një person më takon mua, ai nuk vjen më takoj mua. Unë nuk e drejtoj tek vetja. Unë e drejtoj tek Krishti. Krishti është Zot edhe njeri. Dhe Krishti thotë e jani tek mua o njerëz të munduar me halle, me vuajtje, me probleme. Jepmani mua barrën. Kështu që këta njerëz ne i çojmë tek Krishti. Për njerëzit mbetet aksioma mjek shëro vetveten. Ne të gjithë jemi pacient që kemi nevojë, gjithë kërkurim. Dikush ka këtë, dikush ka atë. Dhe Zoti është ai që ka një fuqi i cili deporton në gjithë qenie njerëzore dhe mund ta shërojë njeriu në shpirt edhe trup. Prandaj, rrëfimi që bëhet te psikologu, unë e thash në fillim të bisedës, këtë ka bërë kisha me shekuj, sepse njeriu, çfarë është, duke pasur një mëkat, duke pasur një breng, ai kërkon ta nxjerrë. Ashtu si kur ha një ushqim të prishur që nuk do ta mbash, do ta nxjerrësh. Por, shikoni se si devijohet kjo punë tash. Atëre, ikën nga ati rrëfys, i cili e drejton tek Zoti, jo tek vetja, dhe shkon te psikologu që e mbarret psikologut. Ky është problemi. Prandaj ka disa që vinë, që kanë qenë te psikologu dhe nuk e kanë gjetur orientimin. Pse? Ka disa që as te ati as te psikologu. Po dakord, jam dakord. Por problemi është kjo, problemi është kjo, sepse neve nuk mundet të jemi të gjithë pushtetshëm. Ne jemi njerëz. Prandaj edhe kisha, siç e thash, është një klinik shpirtërore dhe trupore që më përpara nuk ka pas mjek e psikolog e spitali, ka pas kisha dhe manastire. Në shumë atje bëhet çelebrim. Historia e vendit tonë me shumë kisha dhe manastire tregon që gjyshit tan aty janë shëruar. Ma mbyll këtë argument sepse do të kaloj se kanë të drejtë të mbrohen. Së pari unë e thash në fillim se fokusi jonë është ta përqendrojmë individin së brendshmi tek vetja. Dhe sigurisht përqendrimi dhe të fokusuarit brenda vetes është një proces më i dhimbshëm për vetë njeriu, se sa nëse ai fokusohet si jashtëmi, pra tek Perëndia në rastin tuaj. Dhe ne e dim të gjithë si profesionistë, psikoterapia është një proces i vështirë, sepse është një proces në cilin do shikosh brenda vetes të gjitha ato traumat që mund të kesh kaluar apo lëndime gjatë jetës, dhe të gjitha ato do dalin në sipërfaqe dhe pritet që të ndryshojnë. Në një farë mënyrë ato kur rivin, sigurisht i sjellin një lloj shqetësimi dhe vuajtje individit. Kështu që shpeshherë jo të gjithë njerëzit mund ta suportojnë, le të themi, këtë lloj procesi derisa të shkojmë tek faza përfundimtare që është shërimi. Ky është një moment.
Momenti i dytë i rëndësishëm, themi ne, që përcakton edhe suksesin ose jo të terapisë, ka të bëjë me vetë profesionistin. Pra sa është ai një profesionist, sepse gjithë diskutimi nis nga këtu. Në qoftë se ti mund të jesh një person i diplomuar, por kjo nuk të bën ty një profesionist, sepse të qenë psikolog është një prirje pak natyrale, që të hysh ke bota e tjetrit, tek brëndësia e tjetrit për ta kuptuar atë. Ka edhe disa diskutime të tjera pastaj që kanë bënë me vlerat e neve, ne mund të jemi dy persona të ndryshëm, mund të vinë nga dy krahina të ndryshme ose nga dy, le të themi, zona të ndryshme, nuk e kuptojmë mirë fare njëri tjetrin dhe shpeshherë, ose për shembull nëse unë lejoj që aspektet mia të jetës time personale në një farë mënyrë të projektohen në mënyrë të pandërgjeshme te klienti, ai do ndikohet dhe sigurisht nuk do më vijë më në terapi. Po qartë, mbajmë këtë, pse tek ty janë nda në kish neve, kur vim ti na thua rretheu fund e krye. Do ose hape barë. Dëgjoj. Pra duhet të them, thatë që duhet të vinë njeriu brenda vetes, tek vetja vet. Ky pra është një problem. Çfarë i tha djalli Adami dhe Evës? Po ta hash, tha, nga pema e ndaluar do bëhesh si perëndim, po pa perëndim. Problemi më i madh që kemi natyra njerëzore është egoja. Ne mbyllemi rreth vetes son. Mendojnë se jemi të vetë shpëtuar, të vetë mjaftueshëm. Ky është gabim. Kjo pasaj na sjell në atë egoizmi që shikohet edhe brenda familjes, që sjelli pasaj dhe jetojmë si ishuj brenda familjes. Edhe aty brenda familjes ne jemi persona fizik, po jemi të huaj. Edhe teknologjia sot, televizori, celulari e ka bërë, e ka nxitur fare këtë izolimi dhe ky izolim pasaj mungon, ndalon atë komunikimi ndalon dashurinë e ndërsjellë dhe njerëzit bëhen të ftohtë dhe dal nga dal ftohet zemra dhe nuk janë qenie komunikuese. Dhe arrin deri aty pastaj ndodh dhe krim brenda familjes. Kështu vjen dal nga dal. Prandaj Krishti i thot, edhe në qoftë se thot zemërohesh pa shkak me vllajën tënd ti ke bërë një vrasje. Sepse Krishti kërkon të na thot që do rrëfesh jo vetëm vrasjen, po do rrëfesh shkakun e vrasjes. Ku është shkaku? Zemërimi, një mendim i ligë, një çmir që ti e mbart brenda vetes. Është far kjo, sepse çdo gjë si një pemë, nuk mbien pemë, ajo fillon me një far. Kështu dhe e keqja fillon me një mendim. Që tek mendimi luftohet. Vetja njeriu nuk e ndihmon. Si do ta korrigjojmë neve atë që neve kemi dhënë nga indoktrinimi politik, po desha t'i bëj një pyetje që më intereson shumë. Mos e harro. Si do ta korrigjojmë neve atë që nga indoktrinimi politik, nga reminiscenca, nga qenia e Zotit Janulatos, hirsisti grek, neve kemi krijuar idenë sikur nuk kemi atër, sikur nuk kemi teolog të fesë ortodokse shqiptare, sikur nuk kemi mjeshtër të fjalës. Por unë më vjen ti në studio, unë shokohem dhe dashurohem edhe me atë që thua ti edhe me këtë. Si ta korrigjojmë këtë? E para njerë, forlumëtoria ti kryq Anastas në shtetës shqiptar. Nuk e vën dyshim. Nuk i vën dyshim këtë. Si ta korrigjojmë këtë? Jo, pse do ta them. Dhe shqiptar nuk është ai vetëm që ka gjak shqiptar. Shqiptar është ai që ka bërë për Shqipërinë. Si mbas amerikanë, si mbas amerikanë dhe është atje ku jeton. Ky është koncepti global. Jeton familja ime lumt. Dhe kurse koncepti i vjetër dhe tribu është domethënë lidhur me burin, me zjarrin, me lëmsh. I hodha ato. Pra duhet jemi të hapet diçik mendja, të hapet mendja, bëjmë më global. Dhe problemi është këtu që kryq Anastasi, pastaj do një nga kontributet që ai ka bërë është që të ndërtoj një kish ortodokse autoqefale në Shqipëri, se kisha nuk është shqiptare, është një Shqipëri, siç është, se kisha është trupi i Krishtit, kisha nuk është organizat kombëtar. Pas tek vendimi që u mor që në Ukrainë dhe ai, po është përpjekur që në fillim të ndërtoj shkolla në Shqipëri. Pra, seminar teologjik tani kemi një fakultet teologjik me shqiptar që po arsimon shqiptar. Kemi peshkop shqiptar dhe ardhmja është tek peshkopët shqiptar. Por, si Shqipëria dhe kisha... Po me thënë se në Arbiol është një mesazh i madh. Po patjetër. Si Shqipëria edhe kisha që ishte brenda këtij vendi, pësua një goditje katastrofike. Dhe nuk mund të rindërtoi vetë nga neve. Kishte nevojë për ndihmë. Dhe kjo është një ndihmë kaq e çmuar. Figura e kryq Anastasit është një nga figurat më të pëlqyera sot, jo vetëm në ambientin kishtar, po ai është një figurë që njihet në të gjitha ambientet,
intelektuale. Dhe jep mund. Është si shkencëtar, kam lexuar shumë revista, shumë punime shkencore, i kam lexuar, e kam gjetur. Është një nga figurat sot më të respektuara. Jo vetëm Ngjallja, po se revista Ngjallja i riboton edhe i qenë ka qenë edhe kandidat për çmimin e paqes, për çmimin Nobel paqes, domethënë njëri që ka bërë kontribute jo për vendin, por global. Kështu që sot jemi në rrugë të mbar dhe gjithë ato zëra shoviniste tjera janë marzira dhe janë gënjeshtra. Arbiola të ndërprerë. Ne tani në fakt ne dolëm debat tjetër këtu, po megjithatë unë e mbajta mend atë që kisha për të thënë. Zotria tha, neve tha kundërshtojmë pikërisht egoizmin. Në fakt asnjë psikolog nuk përpiqet që ta bëjë klientin e tij egoist, domethënë, edhe me këtë vetbesimin e tepruar që unë apo me mendjemasin e më radhë, shkret e kundërta, unë përpiqem ta bëj realist, për ta shikoj veten ashtu sikurse ai është. Dhe në qoftë se me këm pikërisht kjo është të zbulosh veten me gjitha ato emocionet që ke të zemërimit, të inatit, të frustrimit, të gjitha. Dhe ndajmë bashkë në pikën ku neve themi se vetëm kur një individ është autonom, pra arrin të jetë, të ndjej veten të pavarur, të shkëputur dhe të arrit të ndjej se mund të mirë funksionoj, jo si individualist, pra jo në ato, por të ndjehet një unë në vete, më vete, që mund të marri vendimet vetë, që mund të bëjë zgjedhjet vetë e kështu me radhë, pra të jetë autonom, vetëm kur është i tillë, pra i pavarur, ai mund të jetë edhe i lirë të zgjedhë edhe për të besuar. Okej, por ku ndryshon individi nga personi? Nuk janë pra të konceptin e varësisë nga besimi. Ndryshon kjo. Individi është vetvetja. Individi është koncept biologjik, kurse personi është një marrëdhënie shoqërore. Absolutisht. Do të thënë që individi hapet. Dhe ku mund të hapet individi veçse tek ai që ka krijuar tek Zoti. Keni nga 2 minuta kohë për studentët. Keni bërë një prononcim si kish për protestën e studentëve. Ke ma komentar. Po. Kisha e ka parë me vëmendje dhe atë çfarë ka ndodhur, edhe me protestën e studentëve. Kisha ka thënë opinionin e saj, pra e ka parë si energji pozitive nga vendi, që kërkon të ndikojë tek aktorëve ndihmarës për të qenë më serioz dhe për të qenë më produktiv në arsimin. Arsimi është, domethënë, është themeli i shoqërisë. Pra, sepse të gjithë neve që po flasim tani jemi të arsimuar apo jo? Se nuk i kemi shpikur nga vetja. Bëm një arsim dhe nga ky arsim po mësojmë të tjerët. Kështu që edhe investimi që duhet bëj shteti tek arsimi duhet të jetë një nga investimet më serioze. Dhe kisha e mbështet pra si protestën e studentëve, por edhe si përpjekjen që bën shteti për të zgjidhur, qeveria për të zgjidhur problemet e studentëve. Tani para unë jam pjesë e universitetit dhe një nga afër realitetin, kam qenë edhe pjesëmarrëse në protestë, pra i kam mbështetur. Dhe ata realisht studentët tanë sot kanë disa nevoja që universiteti nuk ja u ofron, duke filluar nga mësimdhënia, e cila nuk është aq cilësore sa duhet, edhe nga tekstet në një farë mënyrë, por sigurisht pastaj edhe për sa i përket kushteve në të cilat nuk po flas vetëm për kushtet për konvikte, por po flas më tepër për aksesin që duhet të kenë, për shembull qoftë në biblioteka apo në për tekste të tjera, të cilat shpeshherë ata duhet t'i sigurojnë vetë me fondet e tyre që shpeshherë janë të pamjaftueshme. Kështu që në këtë kuptim unë mendoj më ka surprizuar në fakt, sepse deri vonë isha shumë pesimiste, duke qenë se jam marrë me politikë dhe ne kemi kritikuar shpesh ligjin e arsimit lartë po në këtë studio dhe isha pak pesimiste sepse më dukej sikur ky brez kishte rënë në një gjumë të thellë dhe nuk dukej se kuptonte se çfarë po ndodhte rreth tij dhe rreth tij, por edhe më dukej më tepër brezi Facebookut, Instagramit, kështu që dua t'i kërkoj ndjes sot drejt për së drejti sepse më kanë surprizuar me atë daljen masive që unë e kam përjetuar absolutisht shumë pozitivisht edhe i përgëzoj që kanë dalë sepse e kanë në një farë mënyrë e kanë çuar mesazhin që ata janë energjia. Ju falenderoj që kishte studio, nuk kam ç'të sepse kam lënë shumë gjëra për emisione të tjera me juve të dy, se ju jeni asete të një ekrani. Faleminderit personalisht. Falenderoj Arbiol, je mirë pritur. Të nderuar televizionistë tani publicitet, unë do vi me një panel të dytë, për të thënë ato që sapo nisi Ati edhe Arbiola për grevën e studentëve, por edhe sa vlen një diplomë në Shqipëri. Publicitet. Përshëndetje të nderuar televizionistë, rikthehemi në panelin e dytë, siç u thash, temën e kam sa vlen një diplomë në Shqipëri. Unë kam ftuar në studio
një të diplomuar që e ushtron profesionin e saj në Spitalin Ushtarak në Tiranë, Manjola Murati, mi se merë në studio. Mi që së të nga të rovemi në Manjola në Albani, sepse e edhe nga Berati dhe po ka simpatike sa Manjola në Albani. Kam në studio Zyres Mema, mi se merë në studio, studente e psikologjisë. Për? Master shkencor psikologji klinike. Si ta kuptoj? Se më the, 3 emra shumë interesant dhe unë do t'i lidh me atë sa vlerë ka një diplomë në Shqipëri. Atëherë, masteri shkencor është më tepër një orientim akademik, mund të themi, i fushës së psikologjisë, ndërsa masteri profesional ka lidhje me formimin profesional të individit. Domethënë, ndoshta nuk merret tepër me kërkimin shkencor, më tepër se sa me aplikimin e psikologjisë në kushte të caktuara, për shembull në fushën shkollore ose në fushën pedagogjike e tjerë, ndërsa masteri shkencor përfshin edhe kërkimin shkencor në të. Je dakord me ato që thot Ati dhe që thot profesore Arbiola në lidhje me psikologjinë, me atë përgatitjen e njeriut, me raportet e njeriut me familjen, me rrjetet sociale? Po, sigurisht isha shumë dakord me këtë pjesë, sidomos në analizën e profesoreshës në lidhje me kombin tonë edhe në lidhje me psikologjinë tonë kolektive, mund të themi, sepse shumë frustracione realisht mund ta kenë bllokuar këtë vend, mund të kenë bllokuar gjithë shqiptarët në mënyrë kolektive dhe është shfaqur ndoshta edhe në formën e përgjumjes ose të depresionit kolektiv tek ne, i cili mund të çojë ndoshta edhe në hezitimin tonë për të kërkuar të drejtat ose për të qenë të ndërgjegjshëm për atë që ndodh rreth nesh. Prandaj psikologjia mendoj është një mënyrë shumë e mirë edhe për t'i dhënë një interpretim gjithë kësaj që ka ndodhur më parë dhe pas protestës. Ke harxuar një jetë të lekë familjes, lekë tua për të marrë një diplomë. E ke shijuar? Sepse ke studiuar në universitet shumë prestigjos, pastaj ke bërë master, pastaj ke bërë bachelora si e quajnë juve, pastaj ke diplomuar, pastaj ke bërë shkolla më mbrapa? E vërtet. Aq sa duhet, nuk e kam shijuar, normalisht të gjithë e dinë. Përse? Jo, më thuaj të marrësh një diplomë në Shqipëri ishte vështirë apo e lehtë? Është shumë e vështirë. Normalisht të gjithë e dimë si funksionon arsimi, si funksionon punësimi, duke u nisur tek vështirësitë e një studenti. Një student do të sakrifikojë shumë. Shumë, patjetër që shumë. Familjet, është e kushtueshme arsimimi në Shqipëri? Shumë e kushtueshme. Një student nuk ka mundësi të punojë për të krijuar të ardhat e veta për të arritur aty ku duhet në punën e tij. Edhe për ty, po, për Gjulja. Është e kushtueshme, është e vështirë të diplomohesh në Shqipëri? Sigurisht, ashtu si që Manjola përmendi pak më parë, vështirësitë janë të shumëllojshme, si fillim është e vështirë, po marrim bazën ekonomikisht, është e vështirë për të përballuar. Ne dimë se tarifat janë shumë të larta, është një nga arsyet pse studentët pse unë kam vendosur që të protestoj. Do të vinë tek protesta, po unë them që e kam te koncepti, është e vështirë, është një barë e madhe për familjen. Sigurisht, është barë e madhe, sigurisht është një investim që ja vlen ndoshta për të ardhmen, sepse sigurisht ne duhet të formohemi si profesionist, por duke marrë parasysh kontributin që ne japim dhe ndoshta ajo që marrim mbrapsht në formën e punësimit ose në formën e mundësive për të ardhmen, ndoshta nuk është e mjaftueshme. Pra, është e rëndësishme që ajo që investojmë të na jepet ndoshta në formën e mundësive në të ardhmen. Pra, nuk është vetë problematika e harxhimit të kohës, aq sa është e shpërblimit. Manjola, kur je diplomuar, si e ndjer? Normalisht janë ndjer Ke shumë bërë mirë. një bilanc ekonomik? Bilanc nuk mund të them, po gjërat Jo, bilanc ekonomik, sa u harxhuan, sa vështirësi. Ke marrë provim me lek? Do doja të thoja jo, por po, ka marrë. Ne do t'jemi, s'ka më bukur, unë nuk kam ftuar juve që një të rinj, juve që e shikoni botën ke ndryshe nga mua, që e shikoni realitetin ke ndryshe nga mua dhe mua më bëhet shumë qefi që ju keni kurajon dhe për të thënë. Gjulja, si ta bëjmë që ta zgjidhim këtë raportin edhe të provimit, edhe të marrjes këtyre, si na është futur leku edhe të provimit? Këto janë problematika të brendshme tek universitetet dhe tek pedagogët. Sepse universitetet universitet bëjnë edhe lista, ai ka asistentja e pedagogut, bën një listë, mbledh nga 100 euro, ja e patyre, ke mësuar, s'ke mësuar, në fund, në finalet të paguar. Kjo është skandaloze, është e jashtëligjshme, mjaft pedagog janë ekspozuar edhe për këto shkelje, sigurisht.
edhe diçka e tillë nuk mund të ndodhë sepse duhet të ketë meritokraci. Pra, nuk mund të pranohet rishmet për marrjen e një... Ju studentët doni që për shkak të se i një janë punë, kamariera, jo, kini sakrificat tjera, dhe detyrimisht jo, po mund t'jesh edhe i sëmur, edhe përdor edhe lek për ta ashtu. Gjënet don, njeriu gjen një shtek për t'ia dalë mban më shumë. Mund të ketë edhe raste të tilla, sigurisht është e dyanshme, sepse mund të ketë studentë cilët mund të kenë dëshirë të përfitojnë, të mos investojnë aq sa duhet duke studiuar dhe të marrin provimet ose notat që ata dëshirojnë pa u përpjekur, por gjithashtu është edhe në aspektin tjetër është edhe problemi i pedagogëve që ndoshta dëshirojnë që të përfitojnë. Dhe studentët pavarësisht se me meritokraci marrin notat shumë të mira, ata sërish duhet të paguajnë për të marrë notën që ata e meritojnë. Si e ndjerë Manjol që don për të marrë një provim edhe pse ke mësuar këtë një? Normalisht se jam ndjerë mirë. Normalisht. Si të gjithë student nuk jam ndjerë mirë, por kur rrugëzgjidhje nuk e tjetër, normalisht do zgjedhësh këtë rrugë, që për fat të keq e zgjedhin shumë. Edhe në ditët që jemi tani, është masive, është masive zgjidhet. Nëse e fshejmë është shumë gabim. Si mendon Manjol, cila ishte arsyeja më e thellë që studentët u zgjuan, pa pritur dhe na dhanë një mesazh të madh? Kjo ishte shumë e mrekullueshme për mendimin tim. Unë veti kam parë personalisht, nuk kam qenë pjesë e studentëve. Kam dashur shumë tim. Ne jemi në mbështetje tyre? Jam në mbështetje të studentëve, normalisht kanë bërë gjuhën e dur, jam pro tyre, të kërkojnë të drejtat e tyre më shumë se kaq. Më shumë se kaq. Një koment për protestën. Atëherë, për protestën, unë personalisht e shoh më tepër, jo thjesht si një protest që lidhet me universitetin, apo qoftë edhe me problematikat shqiptare, lidhet kryesisht është një revolt shpirtërore e rinisë shqiptare për ëndrat që ky sistem politik është duke i avjedh çdo ditë. Pra, unë e shoh si një zgjim jo vetëm i studentëve, por mbar popullor, një ndërgjegjësim për sa i përket problematikave jo vetëm të universitetit, por të gjithë popullit. Prandaj, protesta e studentëve ndoshta ka dhënë, po përpiqen studentët paktën që të marrin frytet e kësaj proteste, pra të plotësojnë kërkesat ose të rrëzohet ligji për arsimin e lartë, por ne kryesisht... Pse këmbgulit e ligji për arsimin e lartë? Ai çelësi? Atëherë, ligji për arsimin e lartë, rrëzimi i tij... Keni bërë një studim? Rrëzimi i tij, unë jam e ndërgjegjshme që plotëson të paktën 4 nga kërkesat që kemi parashtruar ne. Me përjashtim të konvikteve, me përjashtim të ndoshta rritjes së buxhetit për arsimin e lartë, por pjesa më e madhe e tyre lidhen pikërisht me të. Problemi me ligjin është se nuk lidhet vetëm me tarifat, por lidhet me gjithë strukturën funksionale dhe administruese të universitetit, i cili është, le të themi, e gjithë pëlhura e udhëheqjes së universitetit është e dëmtuar. Dhe përpjekja për të plotësuar kërkesat në një mënyrë tjetër është për shembull me VKM, siç është përpjekur kryeministri, është një kryeministër tjetër e heq VKM-n me bafçi. Atëherë, problematika e studentëve me ligjin është pikërisht kjo. VKM-ja është ndoshta një zgjidhje përkohshme, një arnim i kësaj pëlhure, mund të themi, ndërsa ndryshimet në ligj, ndoshta rrëzimi i tij, ndryshime në thelbin e ligjit, do të çonin edhe në një autonomi reale të universitetit, dhe jo autonomia që është zbatuar deri tani, që ka dhënë thjesht një justifikim për kryeministrin për të shkarkuar të gjitha përgjegjësitë tek universitetet, siç ka bërë deri tani. Ke një koment për këtë, Dan, si e shikon ti duke qenë punë, duke qenë studente, duke sakrifikuar veten tënde këtë protestën kur e shikon në televizor? Si e shikoj unë. Nuk jam në brëndësi shumë të situatës, si që thash edhe më parë, jam pro kësaj. Por studentët duhet të kenë të drejta më shumë se sa këto që kërkojnë. Më doan ti duke qenë një student, një kështu ti thua që duhet të kenë u mungon shumë gjë. Absolutisht. Që kur nisim nga pagesat. Nga pagesat për vendin ku jetojmë, për punësimin, për rrogat që kemi, normalisht janë të papërballueshme për një studente. Vlen diploma në Shqipëri? Vlen, por jo sa duhet. Prap duhet të paguash? Patjetër. Vlen deri diku. Por nuk do të thotë që... Çfarë do të kesh veç diplomës? Përveç diplomës. Në Shqipëri nuk mjafton thjesht vetëm me zonja, thjesht të kesh aftësi,
ndodh që duan dhe gjërat e tjera që të përfitosh një vend pune. Do të diskutojmë. Të gjitha këto. Publicitet dhe rikthehemi. Rikthehemi, e kam të Manjola. Manjol, përse i shesin vendet e punës neve? Realisht, për të thënë të vërtetën, vendet e punës në shtetë shiten, një mësuese ka 5.000 euro, nuk e di, një mjeke ka akoma shtrenjtë, një psikologe ka akoma shtrenjtë, të bëjsh ekspert në gjykat. Pra, kjo diplomë, përse u dashka që ta blesh edhe një herë për të futur në punë? Si e komenton? Unë e thash edhe pak më parë. Jo, e the, po, e thash edhe pak më parë, sepse dua që ta ndaj edhe me publikun. Ta them edhe më shiten diplomat, vendet e shiten punës. Shkolla, shiten vendet e punës, shiten gjithçka. Për pos kësaj, për të përfituar një vend pune, çdo student duke u nisur arrin në punë, përfiton një punë dhe kur kalon aty do duhet ta blej përsëri. Atë si ta korrigjon? Si ta korrigjon? Se nuk e paskemi ka që thjesht plagën, atë kancerin e gjirit, nuk e nuk është e thjeshtë. Unë qeverinë e quaj një gjit, do kujdese, do ushqej me qumësh të gjithë popullin, të gjithë njerëzit, të gjithë ata që diplomohen. Po ky qumësh gjiri neve paguan 10.000 euro për të diplomuar, do dhe 5.000 euro për të futur në punë. Dhe kur rëzohet një qeveri, do duhesh lësh punën dhe për të përfituar, për të paguar, për të futur në një vend tjetër. Pra, përsëri do të ta riblesh për herë të dytë. Dhe blihet. Është si mendon që ti, Gjulia, sakrifikon diplomohesh, po ja që si të vleka diploma, sepse... Mua në fakt këtë diskutim më pëlqen shumë, pasi në një farë mënyre në studio ndodhe një student që ende nuk është diplomuar. Dhe kam kombinuar. Dhe tashmë një profesioniste. Të trëmbin këto që thotë Manjola? Në fakt, sigurisht që po, por këto janë... Po që s'ke dëgjuar ti që shiten gjithë vendet e punës? Sigurisht, patjetër që po. Këtu bën konkurs, vetëm atë APP-n, siç e quan, është një zonjë e madhe atje në kryeministri, që është një DAP quhet ai, drejtoria, agjencia e kështu siç e kanë vënë asaj, drejtoria e hajta gjesh emrat se DAP në fakt është një lloj plau amerikan që është shumë funksional, që po e te kalove e thamë bimën, neve i kemi vënë emrin asaj DAP. E lëmë këtë histori. Pse duhet të bën një konkurs, e kanë neve ligjin e kemi lënë në mënyrë aq të shëmtuar që ata që do futen punë në shtet do të jenë 3 të parë, por përsëri duhet të ta zgjedhë ose ta përcaktojë drejtori apo ministri se kush do futet nga këta 3. Ky është një tender. Atëherë, kështu i bie tjetë, sepse një nga arsyet pse ne kemi vendosur që të revoltohemi, është fakti pikërisht që jo vetëm kushtet në universitete, qofte mosimdhënia, qofte konviktet, janë të mjerueshme, mund themi, por edhe mundësit për të ardhmen, por studentët janë shumë të pakta pikërisht për arsye të tilla. Nuk ekziston meritokracia në këtë vend. Në këtë vend mund të punësohesh nëse je militant i partisë që është në pushtet, ose duke dhënë rishfet, siç e përmendi edhe Manjola. Duke paguar, duke blerë dhe sigurisht, po. Duke ribler blerja e diplomën vendit punës, po. Nëse ne kemi frikë të themi për televizionin. Unë e kam ngacmuar këtë temë sepse nuk e kam dëgjuar. Neve thrasim 15, 20 student, 30 student në studio, dhe nuk themi këto që studenti mbasi ore familja, se ne kemi një keqe të madhe, për shikos Gjulia që juve jeni studentët ose këta që bëjnë protest janë fëmijët e njerëzve të varfër, nuk janë fëmijët e deputetëve, nuk janë fëmijët dhe ndryshon shumë nga ajo protesta e studentëve të vitit 90, se duan ta barazojnë, atë që mësojnë. E bën do këtë ndryshim? Atëherë përderisa është, le të themi, është ligji i grabiçarit në këtë vend, ku mbjeton ai që është më pragmatist, që është pak ta thuash, në fakt mbjeton ai që arrin të fitojë në kurrizë të individëve të tjerë, dhe këtë e shohim që nga shkallët më të larta të pushtetit deri në shkallët më të ulta në administrime të tjerë. Atëherë, duke marrë parasysh këtë ligj, nuk është e çuditshme që ndodhin gjëra të tilla. Atëherë, ky është një nga problemet në fakt, sepse ne nuk sepse nuk janë të renditura mirë, nuk fillojnë atje ku është plaga e vërtetë. Sa e diti që edhe ai pedagogu, e di pse më lek juve? Sepse ai për të emëruar pedagog në shtet paguan një 20.000 euro me sa dy. Jo, Manjola ma plotso sepse ti e njeh që kështu. Një pedagog që të futet në universitetin shtetëror, pedagog se një mësues paguan 5.000 euro, një pedagog unë e di që paguan 20.000 euro. Ka një çmim të majnë dhe ai s'ka ku ta gjej, se ai e ka marrë borx, o ka marrë kredi në bankë, o ka marrë kështu.
për fatin e keq kështu funksionon. Ma shero, Manjola, si është vërtet. Jo vetëm për një pedagog, në flasim për një pedagog, për çdo punojës të Shqipërisë, lidhur kjo nga gjërat më të vogla te gjërat më të mëdha. Funksionon. Paguaj, merr një punë, paguaj dhe merr shpejt. Paguaj atje ku s'duhet, nëse po të paguash për atë që duhet. Ku duhet, nuk paguajmë asnjëherë. Jemi shumë të qetë. Jo, asnjëherë ne nuk paguajmë për atë që duhet, se po të paguajmë për atë që duhet, do t'i kishim ndryshuar gjërat, do t'i kishim sjellë më ndryshe. Si ndjehesh kur paguam për të futur në punë? Dhe nuk arrin dose nuk. Ore, po ta mbledhësh disa, unë shikoja një rast që 140 vajza, një drejtor. I lësisa, nuk e di se ku ishte, ditën e një para se të ikte, i kishte fut në punë, kishte marrë nga 3.000 euro, iku lësia nga koalicioni. Nga puna i heqin nga puna. Ato të gjitha u hoqen nga puna, pra ato nuk arritën të merrin rrogë 3.000 euro dhe u dogjën fare si fenomen. Si e shpjegon këtë fenomen? Ndodh, rëndom ndodh. Kur thua rëndom ndodh në çdo situatë. Ndodh dhe tani që ne jemi duke diskutuar. Jemi më së të ndërgjegjshëm për këtë gjë. Në fakt, protesta jon ka patur edhe këtë lloj largpamësie, mund të themi, nuk bëhet fjalë vetëm për probleme që janë aktualisht, por bëhet fjalë edhe për studentët që do të diplomohen më vonë, edhe gjithashtu edhe për studentët që do të dalin si profesionistë në të ardhmen. Ky është problemi sepse është një vazhdimsi, është një kontinuum, mund të themi. Ne nuk jemi vetë, ne jemi student përkohësisht. Unë do të kem eksaktësisht të njëjtat probleme. Ti je student 4 vjet me. Ti nëse të punë. 5 vjet? 6. Për të mos folur për stazhin. Për të thënë se kemi bërë një diskutim sot, se ne kemi dhe një koncept të gabuar dhe për studentët. Ne ishim me ta gazetar gjerman dhe i tha dikush që ky bashkëqeverisi i Merkelit nuk ka shkollë. Jo, thaj. Në Gjermani tha ka formime profesionale, akademike, shkencore, të cilat e kalojnë 10 herë shkollës. Shiko ku ka vajt bota. Neve do vemi këtu, Gjulia? Unë kam shpresë që po, realisht. Sepse problemi më i madh që ka ky vend, siç është shprehur edhe profesor Artan Fuga në një shkrim të vjetër, është fatalizmi. Është ideja se ne ndoshta nuk do ta marrim kurrë veten se dëmtimet në këtë vend janë përtej riparimit. Unë realisht jam futur në këtë protestë me këtë qëllim, me këtë ide dhe me këtë besim të fortë që gjërat mund të ndryshojnë realisht. Dhe kam takuar shumë studentë të tjerë dhe më është bërë shumë qefi për këtë që kemi qenë të bashkuar në këtë ideje. Do ta ndajmë këtë problem. Ka një diskutim shumë të madh. Ka studentë që janë të kristalt, të sinqert, të pastër si ujë bekuar, si ty, që protestën e konsiderojnë një protestë shumë reale dhe që duhet ndryshojë. Mirë po kemi dhe rryma politike. Kemi rryma politike të cilat quhen lëvizje për universitetin dhe unë them se kanë të njëjtin skenar siç kishte Erion Velia. G99, futur me studentët, futur në një palë zgjedhje, fitos 0.5%, pastaj bëjnë një koalicion ose një mbështetje tek Partia Socialiste dhe bëjnë kryetar bashkie. E keni ndarë ju si student këtë? E shikoni këtë rrezik? Atëherë, përsa i përket planeve afatgjata që ka lëvizja për universitetin, unë mund të them që nuk jam në brendësi të saj dhe nuk jo, shumë mirë, unë gëzojmë që s'je. Unë dua që të jesh një nga studentet që beson realisht në 8 pikat. Po, realisht aty besoj dhe ndoshta nuk ka ndonjë ndryshim të madh ndërmjet nesh dhe atyre. Mund të themi që nuk është mirë madje të bëjmë ndasi ne dhe ata. Unë nga kalitrojës. Sigurisht. Se juve në pamje të parë mund të duket kështu, po e di si të ndodhë janë si ato sëmundjet e brendshme të trupit. Që ti se kupton, masandaj pa pritur, pa kujtuar, je gjeni në një vorbull. Manjola më thua se ti ke më shumë përvojë ke eksperiencë. Si duhet të mbrohemi nga këto rryma, nga këto, nga ashtu. Si duhet ta kristalizojmë? Si duhet të shkojmë të qartën? Cila është ajo fokusi apo ajo objektivi qartë i grevës së E vështirë pak kjo pjesë, e vështirë sepse dashur pa dashur ne bjem pre. Pa kuptuar. Më intereson, më mirë të flasë sinqerisht si e ndjen, le ta themi dhe gabim, se sa... Ajo që mund të them është që lëvizja për universitetin ka dhënë një kontribut për 5 vitesh. Nuk e vëndishim sepse i hodhi salcë asaj, që dojnë e vez njerë ramën. Dhe kjo gjë nuk i mohohet, jo nga unë, po nga asnjë student tjetër. Pa tjetër. Përsa i përket... Se ka në filozofi dhe në psikologji ka një mënyra asgjë, qëllimi gjithçka. Do në mënyra se si shkona i të qëllimi,
s'është asgjë, vlen. Pra i hedh vezë, i hedh bërto, por qëllimi ti është tjetër gjë. Dakord, jam dakord me këtë pjesë, por unë kam vënë re që përsa i përket qëllimeve tona, që janë 8 pikat dhe ndryshimi i ligjit për arsimin e lartë, ne kemi qenë totalisht në të njëjtën linjë me ata. Dhe kjo ka patur rëndësi për ne. Kur bashkohet kauza, absolutisht ka asnjë gjë të keqe. Kjo është vetëm gjë e rëndësishme, ne kemi patur aty jo vetëm aktivistë të lëvizjes për universitetin, ka patur edhe ndoshta studentë që kanë patur orientime politike partijake, më falni, të caktuara, dhe gjëja e vetme që ka patur rëndësi në këtë mes ka qenë fakti që ne ishim aty për një qëllim. Prandaj kjo është vetëm një gjë që unë vlej se duhet të theksohet, që unë mendoj se vlen të theksohet. Pse ke zgjedhur psikologji? Unë kam zgjedhur psikologjinë sepse ka qenë fusha e cila më ka interesuar më tepër. Kam qenë apasionuar pas saj, edhe ndoshta një mënyrë për të kuptuar edhe vetë njeriun. Mund të njohësh veten, mund të kuptosh më mirë të tjerët. Ke lexuar Freudin, ke lexuar Sigurisht, po. Pasternakun, çfarë ke lexuar? Ku je ngacmuar? Në fakt nga Freudi edhe nga Nietzsche, sigurisht. Por sigurisht ne mund ta shohim bazat e psikologjisë. Freudi është baza, në fakt nuk besoj që ka student që nuk e ka lexuar Freudin. Është një njerëz që neve e anatemojmë, është Machiavelli, sepse ai pastaj doli një priv tjetër që ishte Malthusi, që ishte doni jemi shtuar shumë thoshte, po ideja është këtu që bëhen këto gjëra në psikologji. Shtrije deri këtu, deri tek Nietzsche, tek Freudi, tek këto, apo bëjmë, e di pse të ngacmova? Sepse unë, djali tim, kur e pash një juridik që blinte 20.000 lek, librin e këndhimës, që kishte mbaruar në vitin 2010, dhe kishte 3 vjet pedagog, dhe kishte bërë një libër kaq të trash, u tremba. Sepse edhe për mendjen e Einsteinit, 160 faqe është libri. Për mendjen e Einsteinit, ma të botë. Tani, neve në shkollat tona, në psikologji, bëjmë ata që duhet bëjë nga Machiavelli, te Malthusi, te Nietzsche, tek Freudi, tek të gjithë psikologët e sot, nderi sa vim tek këta më modernët, tek Italo Calvino, apo tek tjerë. Çfarë bëhet? Atëherë, në fakt, personalisht e gjej veten më tepër duke orientuar kohët e fundit tek psikologjia humaniste, tek Maslow, tek Rogersi e tjerë, ata besojnë tek potenciali individuali çdo personi, që është aftësia për të vetë aktualizuar, për të realizuar të gjitha potencialet që ka një individ, qoftë në profesionalisht dhe jo vetëm. Dhe mendoj po. Se neve thamë që për të marrë provimin duam lek. Pedagogu për të paguar do 20.000 euro. Kemi pikat ato kushtet tuaja janë lume për lume. Ore librat që studioni student, si janë? Librat lëmë për të dëshiruar apo lëmë për të dëshiruar në fakt sepse nuk janë të standardizuar pikat dhe nuk i vuri kisha në plan. Se duhet vënë te libri mo. Në fundit, nëse ti nuk ke folur për librin për të cilën je provim, pse ke folur? Po, njëra nga pikat në fakt përfshin edhe tekstet shkollore, të universitare më sakt, sepse janë diçka shumë e rëndësishme, jo të gjitha janë të standardizuara, jo të gjitha janë në nivelin e duhur, mund të themi që ne të marrim informimin. Po pse të bëj pedagogu juaj libra, të shesi juve 50.000 lekë apo 200.000 lekë, kur librin filozofin, themelet e filozofisë apo të psikologjisë i ka hedhur një pedagog tjetër, i ka hedhur një shkencëtar. Mungesa e këtyre ka qenë fakt, është vënë re edhe tek ne, sepse nevojitet që të formohemi, sigurisht, që të formohesh totalisht në një profesion caktuar. Se duhet të bëjmë një dallim, di pse e thash këtë, se pse neve të huajt infermerinë, mjekësinë, e adhurojnë, se ndoshta këtu nuk përkthejnë libra. Në infermeri dhe në kirurgji. Doja të shtoja diçka tek ajo që. Po me kënaqësi. Ose në momentin që pedagogu ka librin e vet, duhet që t'ja blesh me patjetër atij që të marrësh provimin. Po se blevesh me provimin? Jo, duhet t'ja blesh patjetër atij që ka librin. Jo vend tjetër. Në televizor, është në diskutim, është e dhimbshme. Është e dhimbshme që të marrësh provimin. Nëse e merr diku tjetër, mëson apo nuk mëson, pak rëndësi ka. Nëse mund të shtoj diçka, me kënaqësi. Foni lirshëm vajza. Këtë problem e kam hasur në master, më tepër se sa në gjatë bachelor, sepse nuk kemi patur kryesisht tekste në shqip, por na është dashur të përkthejmë shumicën e artikujve shkencor, shumicën e informacionit që na është dashur të marrim, edhe ndoshta jo përkthyer për lexuar thjesht në anglisht. Dhe në fakt ai është një trajnim i mirë për gjuhën angleze, por do donim që të kishim tekste
universitare që janë në gjuhën shqipe. Po s'ka me mjafton të madhe që, po qartë, shumë e bukur kjo. Të kesh në gjuhën shqipe. Eksaktësisht. Dhe ore sot është translate, është shumë e thjeshtë. Edhe në telefone përkthim një libër të Cambridge-it apo të Oxfordit apo të Universitetit të Utahut, që ju psikologët, sepse me sa di unë që Universiteti të Utahut në Amerikë është universiteti më i mirë i psikologjisë, që është me shumë ashtu. Si shpjegohet që nuk ngacmon jeni pajtuar me gjendjen, bashkëjetoni me këtë situatë, që u pëlqejnë këto libra të këtyre pedagogëve, apo si ndodh? Atëherë, nëse mund të flas personalisht përsa kam... Hiqi Doreza. Gjurja të kam thirrë për të hequr Doreza. Përsa kam vënë re të paktën në fakultetin tim në Degën ku studioj, tekstet pavarësisht se kanë qenë të shkruara nga vetë pedagogët, ato kanë qenë tekste të shkëlqyera. Jo, të shkëlqyera. Ai dori ky djali të gjitha këto plagjatur. Në pjesën më të madhe, unë po të regoj me sinqert atëherë, sepse sinceriteti do thotë të tregosh edhe gjërat mira aty ku ka. Prandaj, në këtë rast, unë kam qenë shumë e kënaqur, kryesisht edhe me lëndët që mua më kanë interesuar më tepër, kam qenë jashtëzakonisht e kënaqur me këtë informacion që po marrim, ka patur edhe tekste të mirë integruara, do të donim thjesht ndoshta një strukturë konkrete për tekstet që ato të jenë tekstet që përdoren ndër vite, mund të themi, dhe jo një tekst i ri në njërin vit dhe një tekst tjetër në një vit tjetër. Në infermeri që tekste banë? Me sa di unë, juve keni bërë më shumë me videokonferenca? Kemi bërë edhe me videokonferenca, por kemi bërë edhe si thot Goca. Kemi bërë duke fotokopjuar libra, duke marrë tekste të ndryshme nga një vit në vitin tjetër që nuk janë të njëjtë me njëri tjetrin. Dhe kjo ka dalë, vitet që kanë 3 vitet para nesh, kanë mbaruar, kanë bërë jo të njëjtat gjëra me ne. Ndryshimi i teksteve është absurde. Është absurde. Po si e zini, Manjola, se ti ke mbaruar tani dhe e ke provuar në kurriz, se di që thotë, ore për një student, 10.000 lekë, të fotokopjuar një libër nuk është gjë e vogël. Ne i kemi bërë, do më thonë shumicën, sidomos në master, jo në bachelor, flasim, sa aty janë... Tekstet e enfermerisë dhe mjekësisë, ndoshta mos është shkaku teksti që juve dini më të kompletuar se studente tjerë të degëve tjera në Universitetit të Tiranës dhe u kërkojnë dhe të huaj? Si e shpjegon? Jo, nuk është... Nuk bëhen gjermanet infermiere, nuk bëhen gjermanet kirurgë? Nuk është kjo ndodh me të gjithë studentët, jo vetëm me studentët e infermierisë apo të mjekësisë. Kjo ndodh me të gjithë studentët që studojnë për, si që është Goca, psikologjia apo një degë tjetër. Tekstet janë të ndryshuara, nga viti në vit. Edhe si vit ka ndodhur e një... Përse preferohet nga këto vendet e Bashkimit Evropian më shumë infermeria dhe mjekësia, se sa degët e tjera? Atëherë, po të flasim për këtë, kjo është një temë e gjerë. Normalisht Gjermanët pëlqejnë të marrin mjek dhe infermier shqiptar, sepse i paguajnë më pak, shumë herë më pak, se sa do paguanin një shtetas gjerman. Dhe kjo është në të mirën e ekonomisë tyre. Këtu kemi një biznes, nuk kemi një vlerësim. Patjetër, por edhe vlerësim. Kemi edhe vlerësim, sepse mjekët dhe infermierët shqiptar janë vërtet të zotët. Mund të mbash jashtë orarit, mund të robëtosh, mund të të i paguash shumë herë më pak se Gjermanët. I paguajnë shumë herë më pak se Gjermanët, por... Ke tentuar të vesh në Gjermanët? Apo të vesh Jo, nuk kam tentuar. Pse? Sepse e ke gjetur vetë në Shqipëri? Se më intereson shumë kjo, për t'i dhënë një mesazh Gjuljes. Nuk është se kam gjetur vendin në Shqipëri, por nuk e kam menduar. Nuk e kam menduar për momentin, por në një të ardhme... Mund të themi mirë, për deri sa jam aty. Do nuk e shumë. Jo, absolutisht. Të bëm përshtypje në fakt se si studentët shqiptar ose profesionistët e infermierisë ose mjekësisë largohen nga Shqipëria, pra mund të marrim vetë parasysh se sa e ulët do të jetë paga këtu. Sa e ullët do t'jetë paga këtu, sa që studentët preferojnë të largojnë në Gjermani aty ku paguan paga minimale, ndoshta më e ullës se sa vetë Gjermanët, dhe janë shumë herë më të kënaqur se sa këtu. Pra është katastrofale, është emergjente, më të themi. Kjo ndodh edhe me mjekët dhe me infermierët. Janë shumë herë më të kënaqur atje që kanë një pagë minimale, se sa këtu në vendin e tyre. Janë të gjitha, edhe kushtet këtu lënë për të dëshiruar. Të gjitha dhe mjekët tanë janë shumë të zotët, janë të aftë. Dhe Gjermani me këto... Qa do të motivesh me kësi shqiptare sot? Sepse në spitali shqiptare ka qenë spitali që e ngjalte të vdekurin, e nxirrte të vdekurin nga vari dhe e ngjalte, për hirtë së vërtetës. Kemi atë spital?
Unë, pa tjetër. Pa tjetër. Jo, përderisa trauma dhe këto dhe gjitha që dhe në atje dhe i përballon do të thotë se kemi diçka. Prandaj e thash që është ndër zërat e BE-s që mjekët shqiptar me kushtet që arsimohemi ne dhe mjekët shqiptar punojnë në kushte vërtet të vështira. Janë të aftë dhe shumë të zotët. E kanë thënë edhe vendet e BE-s. Patjetër, është zotësia e vetme dhe infermierëve. Si ta bëjë gjë, edhe psikologët i kërkojnë. Po ju keni një fushë shumë herë më brillante se sa mjekët e këtu, sepse keni ekspert gjykatas, ekspert prokurori, ekspert familjes, sot nuk ndahet, nuk bën një divorc pa psikologun. Është gjë e mirë kjo, Gjulia? Unë mendoj që është gjë shumë e mirë, sepse në fakt çdo profesion ka rëndësinë e tij. Po ta marrim nga baza, ndoshta shëndeti fizik është parsor, por sigurisht shëndeti mendor nuk lihet pas. Ke klinika me psikologjisë së Brunila Lamovit? Ke dëgjuar për Brunën? Po, sigurisht, por nuk kam patur shansin ndoshta sepse praktika është pak e vonë. Marrë dhe në emision, po? Praktika që ne kemi shansin të bëjmë stazhi. Ku e bëni praktikën? Atëherë stazhi parashikohet bëhet pasi mbarohet cikli i dytë i studimeve master. Prandaj është një praktikë e vonë, do ta quaja unë, sepse ne nuk kemi mjaftueshëm përballje konkrete në procesin terapeutik ose të këshillimit përgjatë bachelorit ose masterit. Prandaj është praktikë e vonuar dhe është praktikë që ndoshta mund të ndodhë, të presësh edhe një vit ndoshta në listën e studentëve që presin të vazhdojnë stazhin për të formuar për të marrë licencën dhe të lejohet që të ushtrojnë profesionin. Po, je dakord ti, për shembull, ne kur shikojmë Arbiola Halimi, kur shikojmë Brunila Lamovitin, që janë psikologë, kanë klinika, neve i respektojmë. Po unë kur shikoj që e ndjera Armonela Peza, dhe thot ajo, klinika ime ndodhet në një pallat në Tiranë e Re dhe s'jep adresë. Çfarë do të bëjmë? Mendoj se ai është ndoshta një problem individual, mund të them, sepse ka të bëjë me vetë individin, nëse nuk janë çështje të etikës. Qafshin, që kam ardhur mos shenjë që jam psikolog dhe kështu se ajo që ka klinikë psikologjie e mba hapur dhe vemi gjithë. E gjejmë adresën. E kupton, ka raste të tilla, sigurisht, po, në çdo fushë. Anonime? Sigurisht nga adresa anonime, sepse mendoj se një terapist, një psikolog duhet të ketë të paraqitura qartësisht të gjitha kredencialet e tij në mënyrë që të vlerësohet nga klienti ashtu siç është. Pra, universitetin ku ka mbaruar, diplomat e tjerë, në mënyrë që të sigurohet edhe klienti dhe të ketë besimin e mjaftueshëm që të drejtohet tek ai psikolog. Është çështje e parregullsisht të brendshme që janë të zakonshme në fakt. E kam merakun të këto, sepse juve, po ta shikosh në ebrin dhe ca ilaçe të cilët për hir të së vërtetës nuk na bëjnë dëm, po as nuk na shërojnë. Ka fenomene të tilla manjolse, dhe ti e akuzuar në këtë mes, duam neve. Fenomene të tilla ka, por që nuk varen nga ne. Metafor. Dan ilaçet tona janë mua më gjallë besim. Deri diku po, por... Si ta kuptoj këtë deri diku po? E dim të gjithë që sot... Gjënë rrugë që të deportojnë për farmaci dhe ilaçet për mëlluara? Patjetër, ka rrugë që gjende dhe mjeku është i detyruar të japi ato që ndodhen brenda Shqipërisë, se nuk mund të japi ty një recetë që thotë shkoj merr ti, por nuk e ke në Shqipëri. Do të detyrohet t'japi atë që është. Ku do më rekomandohet mua që ta merr ilaçe? Në zonja Qilmirë, tek farmacia greke, nuk dua të përmend emra, por deri diku janë të kualifikuara, pastaj është edhe pjesa tjetër që... Jo, i përmendur pra arsye di pse i përmendur. I përmend sepse kemi të bëjmë me shëndetin. Ore, edhe libri që nuk është një libri shëndet. Tani gjithkush do dilte këtu do thoshte që unë i kam të kualifikuara dhe unë i kam më të mirat. Gjithkush, prandaj them që ekzistojnë të dyja rrugët. Ekziston edhe mundësia e ilaçeve që vinë futen në rrugë të ndryshme dhe janë të pakontrolluara, ama ekziston dhe mundësia që i kemi... Kush është rrugë më e mirë për ty? Nuk mund të them një emër për mua. Po mirë, disa emra. Do që shikon, se ti prek, ti shikon. Po, i prek isha për mua... Do thosh që fotos online? Për mua të gjithë mjekët që kanë një se unë po të bëjë se më do thosh që e salibejsh. Ja. Unë nuk do t'a thoje. Sepse a i ka qenë një ka kirurg më të mirë. E ka qenë. Po dhe është. Të gjithë mjekët në profesionin e tyre janë të mrekullueshëm. Po ta shikosh edhe doktor Petrela, edhe
doktor Ndroqi, edhe doktor Janë Mustafa shumë Xhani, të edhe sotët. Besim Boçi, janë kirurg të mirë, pavarësisht se operojnë pjesë ndryshme të trupit. Janë shumë të zotët, janë të gjithë mjekët në E profesion kisha fjalë për tyre Shefqen Ndroqin, për kanë legjendën aftësi. e mjekësisë shqiptare. Për mjekun më të madh. Ti thua se duhet kemi besim te mjeku shqiptar. Patjetër. Unë e kam provuar, te pajtim tuaj edhe kam shumë besim. Pavarësisht kushteve në të cilat mjekët dhe infermierë shëndetësia shqiptare punon, mjekët tanë janë vërtet të zotë dhe vërtet besim janë, absolutisht. Absolutisht që Nga janë. thua shkoni pa frikë te mjeku. Se Gjulia në thotë shkoni pa frikë te psikolog. Edhe unë të njëjtën gjë them. Kam besimin, normal. Ti ta mush më dhe ti të shëron edhe me pamje, Manjol, po unë dua që ti të na shërosh edhe me mirë është të na shërosh edhe me mozzat e gishave, po na shërosh edhe me recet. Për ata mjek që jetojnë i kanë kushtet për t'i krijuar një gjendje sa më të mirë pacientit e bëjnë. Në mënyrë të padiskutueshme. Po kur një mjek në spitalin në Sarak apo priten për Patjetër. Se e di çfarë të them unë, ka dy fenomene në Shqipëri. Ka një fenomen që më tha një miku im, e shtrova baban në spitalin në Shtaraksa, dhe unë e kisha llogaritur tha që t'jepja mjeku tha për atë shërbim që më bëri. I them mirë gjitha t'jepja 200.000 lekë tha. Nuk kishin lidhje fare, nuk e quaja korrupsion tha. Kur shikoj unë kur vajta unë atje tha baba imi kishte mbledh tha 2.000 lekë dhe anxori ja kishte dhënë mjekut më para se sa mendoja unë. Kjo është një humanizëm, kjo nuk është s'ka të bëjë as me korrupsion as me gjë. Këto janë gjëra që vetë ne i lejojmë të ndodhin. Nëse vetë pacientët nuk do t'a lejonin të ndodhte, edhe mjekësia nuk do t'a pranonte. Që në momenti që ata nisen e bëjnë pjesën... ka dalë nami. Nuk i ka dalë nami, është një institucion i mrekullueshëm dhe ka vërtet mjek shumë të zotët. Fjalën e fundit më bëj, nuk do të merrem me këto sepse e kemi stërthen, jo si do vazhdoj greva, jo si e prisën, jo si e kështu. Greva e arriti qëllimit, aq është mundësia e studentëve, aq është kështu. Mundësia e studentëve është shumë më shumë, në fakt, dhe po, sigurisht. Ma thuaj fjala e fundit, shpejt. Fjala e fundit është që i ftoj të gjithë studentët që kanë hezituar deri tani. Të sillen si ty janë protest. Faleminderit, por të ndjekin ndërgjegjen e tyre sidomos, sepse ndërgjegja e tyre i ka sjellë ata në protest dhe ndërgjegja e tyre do të bëjë që edhe qëllimet tona të realizohen. Unë thjesht u bëj thirrje të gjithë studentëve që ndoshta kanë hezituar në këtë periudhë na bashkojnë në protest pasi kanë ndjerë që mund të humbasin vitin akademik. Në mos u tremni për atë se nuk sigurisht janë problematika që 3 muaj në 27 në shkollat e larta janë probleme që rregullohen lehtësisht. Por do të bëja thirrje edhe qytetarëve që të vinë të artikulojnë problematikat e tyre. Po shikojmë një herë si lozin futboll ju si Ronaldo, si kështu. Jo, mendoj se shumë prezenca e qytetarëve është shumë e rëndësishme. Futboll kështu si luftëtari me Shqipëriun që i trokojnë ndeshjen. Ka patur një ndërgjegjësim të shqiptarëve për sa i përket edhe problematikave të mbarë vendit, jo vetëm të universitetit, por u bëjmë thirrje që të vinë të artikulojnë problemet e tyre, sepse ndoshta ne... Nuk të lëmë më të flasë, Gjulia. Të kuptova se do të thuash. Faleminderit që kështë në studio, faleminderit Manjol, unë falenderoj sponsorin tim kryesor Ujin Lajthiza, Hari Elezi që na mundson këtë emision, edhe me këto vajza kaq të këndshme, të cilat u peshon fjala, por edhe Shqipëria po e rregullon genin, po e shpiren në shkallë më lartë. Jo vetëm kaq, unë falenderoj edhe Spitalin Gjerman, por mbi të gjitha falenderoj Gjip, i cili me variantin e ri, jo vetëm për festa, por edhe për muajin e janar, ka nxjerrë atë modelin e ri kompas, të cilin e merr edhe me lisin, edhe me një çmim shumë të lehtë, me një çmim të lirë, me kaste, duke edhe don të bredhësh në rrugët e Tiranës me kënaqësi apo të zgjidhësh problemet e tua. Faleminderit për vëmendjen, rikthehemi të premten me surpriza në emisionin që unë do të kem të ftuar personazhe nga politika, por edhe nga jeta sociale dhe shqiptare e cila lëngon për ditë. Faleminderit për vëmendjen.